Ish presidenti francez Nicolas Sarkozy publikon librin e tij më të fundit me titullin Pasione. Ai flet aty për rrugtimin e tij si president, për marrëdhëniet e tij me ish bashkëpunëtorët, ku flet me një gjuhë, le të themi, me ironi e cinizëm, por edhe për raportet e tij me bashkëshorten e tij Carla Bruni. Për pasionet kemi ftuar sot në vitrinën e librit të flasim me botuesen Arlinda Dudaj. Arlinda, shumë pasionant dukej Nicolas Sarkozy. Në fakt nuk kishte shkuar në mendje që do ishte aq i tillë. Në fakt pikërisht ky libër përmbys atë që ne kemi pas menduar, unë e them dhe personalisht këtë gjë që Nicolas Sarkozy nuk ka qenë një figurë që realisht të më frymëzonte apo të kisha një adhurim, po themi. Por nëpërmjet këtij libri ti arrin të kuptosh që Nicolas Sarkozy politikën e kishte vërtet pasion. Dhe në fakt një nga gjërat kryesore që lexohet edhe merret qartë si mesazh në këtë libër është që nëse ti nuk ke pasion për të bërë diçka, nuk do të arrish kur. Dhe pasioni nuk do thot thjesht që ti ta duash një gjë dhe ta arrish, por dhe ta mbash. Kur përshtypje vitin 1975, Europa kishte kaluar revolucionin seksist në po, seksual, të mos në Franca. Duke qenë shumë katolike, ishte liberalizuar disi. Ky ishte një vit kthese për të, me sa ledzovan vitin 1975. Si e nisi ai rrugtimin e tij politik? Si e përshkruan me pak fjalë? E përshkruan shumë bukur, në fakt në moshën 20 vjeçare, qelloi, ndodhi një që dikush që duhet fliste në foltoren e pra duket që Nicolas Sarkozy edhe në lidhjen që kishte me gjyshin e tij dhe fakt e shpjegon shumë bukur, u gjen herët, u gjen që fëmijë në politik, edhe 20 vjeç mbajti një fjalim i cili e futi atë i hapi më njëherë rrugtimin politik. Por nuk është kjo e rëndësishme mënyra se si hyri dhe që hyri i ri, se ka shumë që kanë hyrë të ri, por të dashurit me insistim për të bërë një gjë që ti e ke pasion. Ne po flasim për Carla Bruni, po ai flet edhe për lidhjen që kishte me Cecil, ëh, dhe Cecil e la pikërisht një muaj dhe tha që Cecil e la Sarkozin. Ishte ajo që e la, po shkoi shumë për fakt, duket si një film. Marrëdhënia. Ata si një film, si është njohur me Carla Brunin. Megjithatë ai thotë që ka diçka shumë më të veçantë kjo marrëdhënie imja, e cila vazhdon ende me Carla Bruni në atë mori grashë kokë. Patjetër, sepse në fakt çfarë marrim neve nga libra, çfarë marrim ne pikërisht marrim këtë mesazhin që jeta vazhdon, është ti nuk e di asnjëherë se ku është ai fat i madh, sepse të gjithë janë në kërkim të fateve të mëdha të asaj që po ndodh me jetën tënde. Por me sa duket Nicolas Sarkozy është sinqert në këtë që thot. Carla i qëndron aty pranë dhe me sa duket ka qenë dashuria e jetës së vet. Por mesazhet humane që përçon ky libër, mesazhet humane të një politikani në fakt që është bërë, është ajo gjëja që të tërheq më shumë. Edhe ka një lloj sinqeriteti në mënyrën për të mos thënë që unë jam më i miri, por për të thënë që pasioni im ishte mjaftueshëm për të bërë politikanin. Ky është dhe një libër politik, ai përshkruan këtu dhe marrëdhëniet me djathtën franceze, debatet për rikthimin e tij politik, por sigurisht nuk e ka atë dënimin e fundit që jo nuk e ka sepse është botuar përpara, pastaj do duhet të shkruaj një libër tjetër. Kjo është pjesa shumë e rëndësishme sepse zbulon të gjithë politikën franceze që në fakt është pak ndryshe nga vendet e tjera të Europës. Ishte një libër në fund fare i rrëfyer mjaft bukur. Më duket sikur po shihja një film, në fakt në Netflix. Tani jam shumë edhe pas këtyre filmave aty. Që do thot që edhe përkthimi ishte shumë i mirë. Po, është një libër i shkruar shumë mirë, domethënë i shkruar shumë mirë nga Nicolas Sarkozy, por sidomos i përkthyer shumë mirë nga Arben Leskaj, i cili është një përkthyes i nivelit më të lartë të gjuhës franke dhe ja ka dalë ta sjell si një libër që na rrëfet tek veshë, siç ndodh me një përkthim të mirë. Meritoni në fakt gjithë përgëzimet e mia. Faleminderit. Faleminderit që sollët në Shqip këtë libër të bukur Pasione të Nicolas Sarkozy. Faleminderit. Për të gjithë ata që duan të lexojnë një libër të mbushur me pasione për politikën dhe jo vetëm, mjafton të klikoni pra në panelin tonë ndërruar teleshikues, Panair Shopping me titullin e librit Pasione me emrin e autorit Nicolas Sarkozy. Porositeni futen në shport dhe libri menjëherë do ju vinë në shtëpi. Faleminderit. Elena Gjina, një juriste, vjen me një vëllim poezi çuditërisht. Të përgëzoj për këtë librin e ri me poezi. Një juriste që shkruan poezi, si ju lidhi bashk? Në fakt, poezia ka ardhur shumë herët se pjesa juristes. Bëhet fjalë që në moshën, kur unë isha rreth 20 vjeç,
fillova që të shkruaj disa poezi, por që duke ardhur jeta, duke u bërë më ritmike, martesa, fëmijët, ato ngelën bashkëdore më pas. Shtrati është sepse ti vjen edhe nga një background familjar poetik. Në vërtet, ai që është dhe më i njohuri në si personazh publik që mbaret me poezi dhe që shkruan edhe gjaja ime Arben Duka, por në fakt rrjedha është akoma më e hershme pasi edhe gjyshja ime shkruante dhe këndonte pafund poezi të krijuara nga ajo vet. Titulli Pak Magji. Si u nisë ta quash kështu? Në fakt ky libër filloi të shkruhej dhe mori atë vrullën e tij gjatë kohës që neve ishim të izoluar. Në ato kohë kam shkruar shumë. Dhe vendosa ta quaj Pak Magji se ishte pikërisht koha dhe vazhdoi të jetë ajo kohë që ne kemi nevojë të gjithë për pak magji në jetën tonë. Çdo poete shkruan një kritik letrar është një bekim për një vend dhe ka pak nga një nuancë perëndie femre. Do duhet neve të mburemi me poezitë tua si më don? Më kujtove një varg të një poezie time, nga pak perëndi e kam quajtur poezinë time. Dhe nuk di nëse duhet mburemi me poezinë time, po mendoj që duhet mburemi me botën time të brendshme, që mendoj që ka ngelur romantike, fëmijë që sot në fakt është pak e vështirë ta gjejmë. Po, lidhur me poezitë pastaj ngelim lartësi. Ne do duhet në fakt të mburemi edhe me poezitë tua sepse ka kaq shumë pak poetë dhe poetesha ditët e sotme. Falenderoj për këtë libër të bukur që i shtove letrave shqipe. Faleminderit dhe mirë për ftesën. Nëse do duhet të shihoni pak më shumë magji në këto ditë me diell, mjafton të klikoni në Panair Shopping. Shkruani aty titullin e poezive Pak Magji me emrin Elena Xhina, porositeni futeni në shport dhe magjia do ju vi më njëherë në shtëpi. Faleminderit.